Më në fund, po më montojnë edhe mua se më shkoj jeta i çmontum, ka thënë ndër të tjera vizpupa. Ndërkohë ajo çfarë bie në sy është se ka bërë tag Louise Ellen dhe dy të tjerë. Ajo çfarë bie më së shumti në sy është për faktin e vetëm se kënga më e re Louise Ellen pritet të dalë së shpejti, mos vallë, do të jetë bashkëpunim me vizpupën apo ai do të jetë protagonist në këngën më të fundit të Louise Ellen, apo diçka është duke u përgatitur nga vet aktori i mirënjohur. Kjo mbetet për t'u parë dhe për t'u verifikuar në ditët në vijim.